e ke paralajmëruar për javësh tani më mund të themi këtë vendim. Do të javësh, po për ditës. Ndaj nuk mund të themi ishte e pritshme apo jo në një mënyrë apo në një tjetër. Në fakt më bëri përshtypje në seancën e kaluar në parlament, mos gaboj ka qenë dita e njëjtë, se u morëm shumë me zhurmën e Flamur Nokës apo protestën. Aty lajmi kryesor ishte zëvendësimi komplet i grupit të Lulzim Bashës në parlament me grupin e Gazmend Bardhit. Pra kur zoti Bardhi dorëzoi listën dhe u lexua nga zonja Lindita Nikolla, aty ishin të gjithë, dy kryetari i grupit ishte Gazmend Bardhi, nën kryetar Ervin Saljani me zonja Albana Vokshi dhe Ina Zhupa. Pra praktikisht ishin zëvendësuar. Ishin zëvendësuar, pra praktikisht e gjithë PD-ja e Bashës në parlament u shua brenda një seance. Nga kjo pikpamje menjëherë lindi dyshimi dhe pata dyshim që në momentin shikoj që kjo që ndodhi mund të ishte një lloj paraprimi ose një preludi i asaj çfarë mund ndodhte sot, sepse edhe logjikisht nuk ka sens që në parlament të kemi një PD dhe jashtë parlament të jetë një PD tjetër. Kështu që më në fund gjykata e apelit i ka dhënë zgjidhje asaj çfarë ka ndodhur me Partinë Demokratike. Sido që të ishte, vendimi është shumë i pritshëm për arsye edhe sikur të ishte në favor të Bashës, edhe në favor të Berishës siç është sot. Ishte e rëndësishme që Partia Demokratike më në fund ta kishte të zgjidhur këtë dilemë. Ka qenë një nga dilemat që e ka mbajtur për shumë kohë. Ndërkohë, një tjetër element që më bëri përshtypje Rovere ishte fakti që në këtë seancë asnjë nga deputetët e Bashës nuk ishte i pranishëm. Dhe asnjë dhe vetë Basha, në vend që të kundërshtonte këtë qëndrim të Lindita Nikollës, në një farë mënyrë u duk sikur vetë grupi e kishte pranuar. Pra, unë mendoj që thell është një vendim që mesa shofun e ka, nuk po them e ka kënaqur dhe Bashës, po shkoj pak më tuti, duket sikur është marrë dhe me bekimin e Bashës në heshtje. Pra Basha nuk ka qenë njeriu që tregonte bindjen që donte ta drejtonte Partinë Demokratike. Për mua bindja ime, pastaj ne do kemi mundësi të shohim cili do të jetë reagimi sot, pra nuk, edhe sot nuk kemi një reagim të Bashës. Me shumë gjasa mund të ketë shkuar me pushime dhe i ka nisur pushimet para kohe. Pra kjo të regon që aji njëri, aji lider, nëse mund të quajmë, duket si kur nuk e kishte dëshirën për të patur Partinë Demokratike. Dhe besoj, tashmë Partia Demokratike ka strukturën e sajtë, grupi parlamentar është shumë i rëndësishëm, si shtash është një grupë tërësisht i ri me zotin Bardhi, me zonjën Vokshi dhe zotin Saljani, si dhe Ina Zhupa. Pra kjo katërshe do jetë në një farë mënyra që do të qojë për para politikën e Partisë Demokratike. Përsa i përket Sali Berishës, mund të them që fitoria sotme ka përqenë si fitoria e Piros. Pra ai fitoi realisht vullën, por bindja ime është që ai është çështje kohe, do të largohet nga drejtimi. Kjo është bindja ime, pastaj do të shohim këtu do jemi dhe do të shohim si edhe në atë betejë në parlament. E vetmja gjë që nuk u pranua nga zonja Nikolla ishte vetëm emri i Sali Berishës. Pra pavarësisht zhurmës që u bën parlament, lajmi kryesor ishte ky, që u shpërngul komplet grupi i Lulzim Bashës, nuk ekzistonte më në parlament, ekzistonte vetëm grupi Gazmend Bardhi dhe Sali Berisha. Po besoj karriera e Berishës dhe vetë Berisha e di që karriera e tij politike ka ardhur në fund, kështu që nuk kishte ndonjë habi madh.